në 21 qershor, ju do të votoni për atë që do të menaxhoj qytetin tuaj. Ndaj betejë elektorale në Agon Channel, për ju do të vi e analizuar, e zbërthyer, me intervista të protagonistëve, me sondazhe të kompanive më të mëdha europiane, por edhe me opinionet tuaja, që ju të jeni të bindur për atë që do të zgjidhni. Duke nisur nga 1 qershori deri në datën 26, do të jemi së bashku nga e hëna në të premte me Fatos Lubonjën dhe Andi Bejten. Duke nisur nga ora 21:05 minuta tek pasqyra elektorale.